gjojmë, i cili bëhet me qëllim për ta përkujtu vetë vetën, për të mirat e Zotit që ne ka dhonë, edhe obligime që kemi ndaj madhi Allah, janë të bimet hejrit, që fatkesish sot ju mungojnë të rive. S'kam fajda ata, sepse kështu është jeta, trendi, jetës është që takimet, muhabetet, ndejat në për kafene, qajtore, bon, ndidhe me realitetin e jetës, ose për sport, ose për nëj film, ose për nëj muhabet, dite. Se gajle njerëzve sot e shumicës madhe nuk është kuptimi i qëllimit krijimit vetë. Gajle shumicës njerëzve sot është si me u knaqë në këtë botë. O me jetu mirë, me hongër mirë, me shetit bolë, me pas veshbathjet mirë, se që e është mabet, që e qëllë mabet. Edhe pse, njeri tu rritë, tu pjekë, tu e kuptu se kjo është qëllim shumë i vogël, shumë i pavlefshëm. Se cili pi juve të rive, mu nalë të shpija me shkurë nëse ka gjyshin në gjallë dhe me pytë, a gjithë baba, qka ku ti për këtë dynja? Qështu ka duk jetë, këtë u 70 vjetë të 10 vjetë. Për me kuptu praktikisht qëfar kuptimi ka jeta, ata ta të regojnë. Të regojnë se i ka jetu 70 vjetë, ka jetu momentet fështira, momentet mira, fukarë lëk, zengin lëk, paq, luft, liri, probleme. Mirë për fund, do të fjallë që të gjithë pleshtë e dhe gjënë është s'ka në konë kur gjonë kjo dunjo. A më unë edhe ti sot nuk e pranojmë që nga vërapojmë, dojmë të knashmi, jetojmë. Nuk kemi qef asë një moment me nashku për jetës pa u knashmi mirë. Për këtë shkak, këtë të bime në kësi situate, i qujë nësi oazat besimit. Në shkretin, kur jeton njeri, ju e dini shkallë më thonë me jetu në shkretin, e keni padu, më thonë prej filmave, se ndosh në vetë se keni përjetu. Po shumë shtirë me mbjetu në shkretin, si dhe mos nësi në luthim edhe s'ki ujë me veti. Edhe u thonë ecë, e shtohesh, kur vjen të ajo oaza vendi ku ka ujë midis shkretinë, për ty është dhe më thonë si me përjetu xhennetin. Për ty është si me, dhe më thonë, shpëtimi është aty. Edhe këto të bime që i kanë nxitë këta vllaznit me iniciativën vepro, janë me këtë rol. Për kështë janë oaza të besimi, si të mos për rinin. Ku ty shkon, banë që ka të duhe, shkon, në mosilësh, ka të shkojsh, një moment vjen edhe mbledhesh me shok, me dashami, me vllazni, edhe kujton njëri tjetrin mbi disa obligime, mbi disa vepra të mira të cilat kur të bën kulturë jotja, do t'ja shohësh hajrin ti vet. Se shpesh edhe na kur ishim më të ri, se tash edhe na jemi të ri, alhamdulillah, po kur ishin moshën e shumicës të që janë, të gjitha fjalët edhe porositë që ne kanë thonë ata që janë më të vjetër se na, kena pas dobi shumë për tjumëve, kemi fitu. Edhe njetë pas të kena pase, do të ndëgjimi i këshillave të vjetrive, edhe praktikimi tjumëve të shkurton ymrin, kuptimin që s'ki nevoj ti me e provu se ka provu aj, për ta kuptu se ka kuptu aj. Edhe për këtë shak, këtë amë gjohë që ka ardhë në këtë mëshdis edhe në këtë tubim, edhe ka dhonë në këshillën e porosi, ta dini se e ka thonë pse ju dënë, e ka thonë se vadonë të mire njëve, e ka thonë se e dinë shumë mirë, se nëse kjo rini e kuptojnë qëllimin e krijimit, obligimin dhe Allahot, përëndrimin dhe Allahot, atër kjo popull ka një ardhëmëri të mirë, edhe pse sa ndoshta ka të lashe probleme vështësi, më i po garantën një ardhëmëri të mirë. Jo rasisht, në kone për nga mërë, sallallahu alaihi wasallam, janë konë dy shtresë në sahabe. Një pjesë janë konë pleqë sahabe, si Ebu Bekir radiallahu, Omeri radiallahu, janë konë Othmani radiallahu, janë konë moshë. Gjenerat e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Interesant është që një pjesë tjetër janë konë tri shumë, për shumë asë të Alia radiallahu. Abdullah ibn Omeri, Abdullah ibn Abbasi, Abdullah ibn Zuberi, Usami ibn Zejdi, Amr ibn Seleme. Këtë këtë sahabe, e disa të formoshe kam pasë, sa vjetë i kiti? 13.
apo Ibn Abbas kur ka vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pasur mbi jetë. Amr ibn Seleme ka dhënë imam në xhami mahall katunin e vet, se sekond Medinë von periferit të Medinës. 6 vjet i ka pas katon imam. A ka të 6 vjetë, s'ka ha. Imam ka do. Usam ibn Zejdi 17 vjetë, kush i ka 17 vjetë? 17 vjetë. E din, qa o konë 17 vjetë? Komandant të ushtëris. Që sëtë na përshemë, më falë një sflasë për juve dyve konkretisht, po moshe 17 vjetë, e sëtë me adhëm një ekip futbalit më dheqë, e ka fështirë më dheqë, më shumë. Ablajmë në basi, ju e dini gjithë kush është ablajmë në basi. Thëtë për Ameri sallallahu alaihi wasallam, Allahumma alimu fitin, Allahumma alimu temu li fakti u fitin. O zëtë mësoja komentin e Kuranit dhe mësoja fejnë. Edhe i ka thonë hablul umme, dhe mund deti. Edhe dhe mund ngjyra diturisë. Dhe të ka diturisë, a ka ngjyrë, shkruj edhe emocional. Po interesant është ablajmë në basi, veç du me përmesi shemull, thot Abdullah ibn Abbas i vet, i thosha sahabeve tjerë, mocanikëve të mi, hajde sa janë sahabët pleq gjallë, shkojmë të mësojmë i pytyve. Se kur vdesin ata, neve na e të reni, kjo është për juve. E tha sahabët shok të ti, domo, mocanik, i thosha që si përshëmë të kjartu në të bimë, me gjlis, e këthi në shok, adhën hajde se jam i zanë, në s'kama, shkoti. Edhe ato tjetë kanë thonë, ej, po janë të konë të Ebu Bekri, Omeri, Othmani, e tjerë, që a kena me u përzinda, anaj në fmi. Ato janë ato isosin punë. Ani ka thonë, ti mas i zdo një në unë, ka shukë të sahabët pleqë dhe, ka marrë diturri për tjumëve. Ka shku të Zejdi, radiallanu, shpe, o konë kua e drekës. Edhe është pesuneteve, gjatë ditës, mas dreke me pushuë. Edhe akon të përshu. E ka pik të dera që atin. Pik gjegit, a, në rabin, shkëtin. Shëmë nga ka nëherë me ardhë, ndersë edhe me pritë hoqën një gjimë sati. A, dhe me mo, kur dhe vere. Ka shkuaj të shpia, ka prit, a i të fletë. Të përshuë. Edhe kësë e ka prit, shëra të lëkim. E ka prit. Kur ka dalë, a i, e ka po që atin në zetë, në shkëtin, dhe të sësëm thire, që a dalën e që a dinë që ashti, që a gostisë. Thot, ja, thot. Aleikum selam. Jemi obligu na mi respektu ulematet tonë. Ablajmë në basi, mi, edhe Ali, thot, në ka urnu neve Muhammed e sa mi respektu ulematet tonë. Edhe kështu të kërku ilmë, ata pas e kur vdesin sahabët pleq, i vjen reni, atyve pas e thonë shok të vetë. Mas i vdesin sahabët pleq, thot, ishte kohën Ibn Abbas i ma i menqëm se na. Kur a i kërkoj ke dituri, na bësh majgare, shëtishmi, o knatëshmi. Edhe të sot njerëzit po kanë nevoj për te, e s'kanë nevoj për neve. Dë thamë se për rinin tonë, do në pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i ka dhonë mëllësi rinis, edhe ata e kanë ndihmu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe në mësimin e fesë, për në prahapin e fesë. Por, normalisht kanë dhënë shembull edhe në sakrificë. Abdullah ibn Omeri, radiallahu anhuma, normalisht baba trim e pitrimit e trimi. Edhe Abdullah ibn Omeri trim. Një dit, për ditve, nisën musliman me shku me një luft, edhe i thret për nga meri sallallahu alaihi sahabet mu radhit, hyn edhe Abdullah ibn Omeri në rënë. Të sa vjet i giti, dhe të 4 muaj, të prapë. Ski hi mbyllu i ka lohë. A lohë i vogër, se ki obligim. E këthen, mërzitët shumë. Mërzitët, o më 14 veçala më 3, i guzim shumë. Në motë, ma si mush 15 vjetë për sëri vjen një betej tjetër, edhe i rënit sahabët për nga meri së Allah, malisëm, edhe hin për sëri ablej në meri në rënd. Sa vjetë i gjithët 15 vjetë të ashove, thotë se ki hi mbyllu i ka. Dhe ka mënë shembol edhe në sakrificë. Kanë qenë me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të gjitha rastet edhe momentet. Edhe që ato sahabe pastaj, kur vdes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe sahabet pleq, ata e bartin fej. Shkon Abdullah ibn Omeri në Azerbejxan, për më pinë Medine, në Azerbejxan. Shkon me përhap fejnë. Edhe tu u këthi
e kap dimni, dimni maf, si kurse në bashkimin sovjetik, dhe më malet më moja, edhe blokohet, 6 muaj blokohet, së mundet asë më këti prap, asë më ardhë knena, 6 muaj jetë në borë që ti, pra më ndonë njeri shketines, dhe onë 6 muaj me mëjtë në borë, të rështim është, që na që jetojmë, që kemi përjetu të ftoftin, nuk adaptohemi, nuk kena problemi, po ajë që jetu në shtetin, 6 muaj me mëjtë në borë, edhe kur shkrihet bora e nesë ata, vazhdojnë udhëtimin e kthehet për Medinë. E që ato pas e kam përhap, dhe më thonë fen, edhe sot ka ardhë, brez pas brez dhe sa ka ardhë fena. Dhe që ju e njësot të ri, ama nëse vendi parasysh këshilat e hoxhallarëve, dhe këshilat e ulemave, edhe këshilat e matë vjetrive, atëherë, ju do të vazhdojnë këtë udhë. Edhe dallimi është i madh mes kohës kur kena fillu na, edhe kohës kur jetën ju sot. Për shembull na, unë e marrë flasë për vetë, klasën e 4, këmë shku në hoqë, këmë ka që baba në hoqë, atër e këmë komunizëm, po me këtebet e lhamda kam punu, edhe na, si o gjallarë, po flasë për vetë, po edhe si gjemot i brezit tonë, du të me qenë shumë falendrues ndaj Allahu du gjelat fillimisht, pastaj edhe ndaj që aty vë o gjallarëve, me që aty të ri që kam pas, mirë po, ne kam su Elifin, ne kam su surët e Kur'anit, ne kam su regullët e namazit, edhe e neve na kam etë. Edhe pse kon komunizëm edhe shkollë ka pas presion edhe të vështirata apo në tjil, mirë po ka mbjell imanin në zemrën tonë, ka mbjell dashurinë për Kur'an, ka mbjell dashurinë për Islam, edhe ajo dashuri neve na ka mbetë edhe ka vazhdu. E mos e kena vazhdu me drejse, kena vazhdu studimet, dhe alhamdulillah, sot mundohemi me këty borgjin, këti populli, këti vendi, këti xhamati, që na si fëmijë kena marrë. E sot ju keni malet, shumë malet. Mirë po është interesant një punë, se njeri kër i ka do të mirat së ati kimetin. Kur që i ka, atëherë va t'i vlerë. Edhe kjo është e vërtet, të na qeshme në kur t'a qelim uj me mush, për shembull. Këtë na e devë, shemë të mora abdes. Kjo e qeshme në dhe jo t'i, për shembull, t'u i këshirë vetlat, t'u i këshirë flok, t'u i redh ati. Edhe në dhe kështu shumë mujës, kështu ka pak me redh shumë, deri në fund e kështu. Edhe shkom seses, i kipadhim, ka bo. Me të pa në nërabi, për shemëllo, kata nale, nale ujnë. Që sa ti s'ka bo. A ma të shka bëjnë, për shemë, shkon ti në benzin, s'ke me mush benzin, a i po pu derdhë. A, të s'ka gale. Pse se, 3 litra benzin, 1 litra ujë. Për të mëna, ti është mëndi të benzin, sa ujë, a e derdhë benzinin, a ma të dëna me të pa të kushtu të dhe, kata, kata, se, të më vëmë këto, jo 3 litra, për të litra ujë, 1 litra benzin. Kërë kini se mbol nuk e di, pra thamë ju e kini shumë të mirë asot, mirë po fatë kësi shri një e nuk e di vlerë, po shumë shka ka dhe mirë. Shumë ma shumë gjamija se atëherë. Gjamijet 24 orë të hapun, atër se në konë 24 orë të hapun. Hoxhallar ma shumë se atëherë. Libra ma shumë se atëherë. Ta shpjus ki e internetin, qka të dush? Libra, derse, këshila, ndeja, muhabete, video, audio, qëfar dush forme. Mirë për qëka ndohë, shetoni nuk nalët. A i përën është luft me njerë jonë. Ta shketë të të mirë ati i kije, mirë për qëka për shetoni, shkon, edhe shef ku mund të tashme e kapë muslimoni. Ndo shta me largu për gjamië se në largonë. Me largu për hoxhallarëve se në largonë. Me nërgu për fesë në nërgonë, ama qka shkonë edhe e bëmë vezvese. Aja ko keqën e kam mirë. Unë e dëmonë, a që dhe ti e ki keqën e kam mirë. Edhe i nisë e i përqanë me zveti. Si qka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e i se shejtan më e një ube dhe fi i gjezit e l'arab, shejtani e ka humpë shpresën se kanë me bo i badet njerëzit, nga dishën në arabik. Po se musliman për gjësi. A e din se s'ka më ardhë dhe rejni një musliman me boj i badet shejtoni. Së mundër. Mirë për qëka ndohë? Për walakin fit të hri shejbej në kumë, për aj mundohet me i hidhnu musliman me zveti. Muzon musliman me zveti. Kjo është kur të shejtonit edhe hile ti. Pse se ki bol vlazni, bol gjemat ka, alhamdulillah. E ta shka edhe ti në veti, unë në veti. Kina dhe mu da bolë.
Nërmësh kjo është kurfë e shejtanit, nuk është punë e hajrit edhe mirë. Pa do me thonë kjo që ketë na du të me konë një menë, zë me thonë. Na, shumë është më rëndësi, do të mi pas parasysh do parime, e pas të se cilin i ta shërben dinin, fillimisht, pas të familjen e vetë, popën e vetë, nga prizma dhe kandi që mundet me shërbi. E para, është du të me kuptu besimin e pasër islam, besimin ehli sunnetit, besimin me fakte dhe argumente nga Kurani dhe suneti pasër i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ashtu se janë kuptu sahabët. E dyta, mi kuptue obligimet tonë ndaj Allahut, ibadetet që duhet mi bën ndaj Allahut. E treta, duhet me përsos akhlakin tonë, sjelljen tonë, edukatën tonë, kulturën tonë. E katërta, me qenë, dhe më dhënë, shkollum. Sepse pa shkollë sot nuk i vlenë shoqëri, nuk mund është më arritë dikon me ndikon. E pesta, me pas zanat me veti, se nëse nuk shkon shkolla e ki zanatin. Me qeni dobishëm, mu bo dobi tjerve, jo me konë ti vazhdimisht me zgjatë dorën edhe mu unvarë për tjerve. Thotë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, atë tje bu ma e kullu regjëru min kesbi e dihi, ushimin ma halal që hanë njeri është atë që fiton me dorën e vetë. Dhe se Davudi a.s. hanë te pja asaj që fiton të me dorën e vetë. Ulemat, kër e komentojnë këtë hadithin, e parashojnë një pytje si test, quiz. Pse mes këtë pejgamberëve, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam përmendi Davudin dhe si përmendi pejgamber tjerë. A dini pse? Për në ulemat se Davudi alaihi wasallam ka qenë mret, edhe ka punu me. Si zakonisht, da që dhe mi, jo mret, na, si bëjnë një 10.000 euro, në qëfar punëve. Bona bosën edhe së pregi punë me dorë. Ajo konë mret, në miliona ka posë. Ka posë, sa du shposën, mirë po ka punu me dorë në vetë. Sëse puna, dhe dhët, e bën njeri në dobishëm për rejtën e vetë. Ose për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka të regu se, dhe dhët, të praktisish shtëpin tonë, familjen tonë, të pasën është ma mirë se t'i kashtë vafën ata. Edhe ka fshatën që asiguron, dhe më thonë, familjes tonë, gruse dhe fëmijëve, logaritët sadaka. Adej me umarë me punë me zanatë, me smenit, edhe 6 apo 7 me qenë aktiv në përhapjen e fesë, për shumë ti hoqë së mbosh, mufti me dhanë fetva së mbosh, ama një shoktonin që e ki atë klasës, atë mahalës, atë punës, mund është me marrë me vetin në gjami, mund është me adhon një liber ati, mund është me shkujt një SMS, me shkujt një mesaj, një inbox, një internet, mund është me shkujt një link të Facebookit, mund është. Edhe kështu ti i dobishëm, se ti s'ki nevojt, qëka do tash, a i tash ja ka njësë me ufarë, edhe ja njësë fetva me dhënë, nuk është puna jo ti me dhënë fetva. Oshë përgjësi, a mëne ty je fetva, se të nalë kërkosh, se nuk është puna me zërë me dhënë, se të nalë kërkosh, ama puna se keme marë në qafë njëri. Kjo i vjen me dhënë fetva gjemati, është sikur se me dhënë recept. Mon ti, me arë dikush më vëllë e pëmë dhënë kryja, a dhëtë, që këtë ilaj vleje? A i dhe ndëm barkë, edhe që këtë ilaj, që a i shkon një blenë, nëse më shnosh barkë, i së mund ma shumë. Bile ka mund si më ndodhë dhe një komplikim, edhe ndoshtë edhe më shtu së mundja deri sa ta, mbysin. Që është mundja me dhënë fetfa? Ndaj për nga meri së Allahu Alisa ka thonë, edhe i ka malkua ata që japin fetfa pa elmë, për thonë kateluhu, kateluhu, Allah, evran, Allah i vraft. I ka malkua. Evran, Allah i vraft. Cënë rast, kër janë konë sahabët në pejgamberit në luft, njën i për sahabëve është plagos. Edhe në marisht natën, duke këshu, kër që saba, e ka marrë veshë e dhëtë me ula, së është më gjënukë natën. Edhe, së konë pejgamberit sallallahu aleyhi sallam ati, e ka pëjtë njën i për shokëve të vetë, ka thonë, qëka të bëjtë, si kështë zakonisht. Edhe na, sot, për shumë, në ndodhë në punë, shkem të shokin ma ingusht, e pysin. Se ti i qelt me te, në mund vjetë marë ndërsa me vetë hoqë, nëse tjetër, e shoki tanë. E shoki vetë, i guzim shumë. Thot, unë e kështu jam me plaga në trupë. Edhe, jam që gjurëm për sabat. Qëka të bëjtë ashtu? A du të mula, apo kam me zidhe, këtë thot, du është mula. Pse, se kive qatë mesele e kam su për fesë.
jeton. Edhe kjo lidhet me gjendjen e shumicës xhamatit ton, se i kam thënë një meselë, po edhe nën tjera nuk e din. E së shferë një meselë dy, feja është shumë meselë. Edhe të jo ti do shmullo, s'ka zgjidhje tjetër për ti, për ti për se mullo. Edhe këtë në musliman i mirë, normalisht, e ka marrë vetë fa, edhe shkon që është si është me plaga latë. Normalisht, në të ketë e dim se pla, uj, do bek plagën, e infekton edhe, e zgjeron. Edhe që e lajt me ti i botë se bëf, që i shtohet plaga, dhe i vdes. Edhe merë vesh për nga meri sërë Allahu alaihi wasallam këtë rast, edhe që ka thotë, ka të lu hu, ka të lu nga, e vran. Kush e vrojtë, a i me fetëvan e veqë, edhe. Allah e vraft. Ela se e lu, pëse nuk pëtën, kur nuk ditën, inë në shifau lë aje sual, e këtë thotë, ilaqë i njërancës është pëtja. Ilaqë i njërancës është pëtja, dhe pëtja ta që din. Kështë në ardhën Allah, në kur anë fes, alu ahle dhikrin, këndëm la talemu, pëtjit jetar, kur nuk ditën. E tash, kur t'im semin a këto regullën jetë, atër duhet ta kultivojmë mirë kuptimin mes neve. Dikush e merë fetvanë një hoqës, i dyti fetvanë në hoqës tjetër, i tëti fetvanë në hoqës tjetër. Përdej se gjitha fetvatja në suaza, të mendimit e hlisunetit, të ulemave të mëdhej bashkohor, atërë mëse bat të mëdhe. Pse se nuk janë qështë që unë e tiri të më bo luft, ose duhet më usha, ose duhet më idhnue, ose duhet më idhon selan një tjetër. Se kjo janë, do më dhëmë brenda rejtit, brenda lojt. Plus, kërë jetojme një kohë që ketë dunjoja, sot mundohon me e i dopsu muslimanët. Me nga darsu ecin e musliman. Me pengu e zhvillimin e musliman. Kur na përqami me zveti, do mund bandimoj marmiqve. Edhe nuk ka vepër më të keqe sot se sa, të deshte me bo hajr, me bo shërë. Të deshti me ndimu di në Allah, ti me e pengue me jetën tonë, me sjellën tonë. Për përmen një rast, shalë më thonë mirë kuptimi edhe respekti njëri tjetërit. Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, sahabe alim, për ulemave të sahabeve. Othmani radiallahu anhu alim, për ulemave të sahabeve dhe khalife i muslimanve. Edhe vinë, penë, medinën, meken, haqë. Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu ma, radiallahu anhu, thot se njeri kur të është uthtar du të me shkutu namazi. Se pin Medinën Meke, 450 km, është uthim, edhe në uthim është obligim shkutimi namazi, edhe lejohet bashkimi namazi. Othmani radiallahu anhu, edhe alim edhe kalifi muslimanve, thot që ja, edhe pse imi në uthim, po nëse rrim 4 dit e për pjet, atëre nuk imi më uthtar. Po bomi vendas. Edhe du të me falë namazin e plot. Edhe vjen të është mu falë namazi, do thot, e falë Ablejmë në Sudi mas Othmanit radiallahu anhu. Aja falë 4, edhe ki e plëtson 4. Talebet të Ablejmën Mesudit, si kurse është muna hoqë alarve, zdo hoqë i ka talebet e veta. Talebet e im një Ablejmën Abasit, i dhe hoqë a jonë. Të ja thue që kur të është njeri më sajfet në falë tyre i qatër e katër. Pse i falë e katër? O tje ku ndryshove vetë vetën të anë tash. E kështu të ndodhë, ka nëherë gjemati, ma të gjelës se hoxha. Këtë se hoxha, dhe në se dinë të kipë e ma mirë. Ose aj gaboj e të kita kër i gjojit tash. Na, qatë të mësimi kam zupi hoxhës vetë, si kam zupi që tërkon. I thotë Abdullah ibn Mesudin një fjarë shumë të madhe që du të me pas në para si hoxhës. El khilafu sharr. Thot përqamja është sherr. Unë ala kam që të mendim. Ama tash, unë e mi falë ka 2, a i ka 4, e mundat një grupe, kjo është e keqe, kjo është dam. Kena me ecë mas imamit ton, për mi bo bashkë zemët e muslimanëve. Pse se kjo është mesele fikut, nuk është mesele akides, nuk është mesele fejës, nuk më thotë kuptimi që ja musliman një shkavo është, është mesele fikut. Do të gabimi është i lehtë këtë rast. A kur është qëllimi me bashku muslimanët atëherë, do të kjo është edhe më e madhe se sa çaj me selë e fikut. E shpesh herë të na ndo, do dy muslimanë dhon mes veti, por ti shkoj që njëri në Facebook vallahi, jo më shumë. Pa ina di shok shumë gush, po ja jep nota sfolta mes veti. Çka të bëj? Këshilla më hoç. I thash se shkoj pe selam i pari. Se ka thonë Muhamedi alayhis salam, më i miri për ju është ai pari që fillon me selam. Edhe ka dalu për nga mesa më i dhonë muslimat më shumë se 3 ditë.
normalisht po është qëllimi për qëllime personale. Ama nëse dikush është bo bidatxhin, fe, kuptimin që thret në akidet gabume, ose është zhyt në gjunajt më dhoja, atëherë nëse e bojkoton për me përmisue, edhe ka arsye, po, ama kështu vesh, dhe më dhe më idhnume për si idhnomi na sot tu, normalisht nuk ka, nuk është dobi. E kjo neve në bën zemër gjonë, në bën me ndëgju njërë titi me vëmendje, pse na idhnomi edhe për qami, pse a i fol, unë e mendoj që dhe i thamë, unë e se ndëgjoj atë që po thotë, unë e foli, a i mendoj që ka me ndonë për gjigje, nuk me ndonë, nuk me ndëgjoj në vëmendje, edhe në fund, idhnomi edhe mas një dite, ose një avë, ose dhe dite, zatejtemi, edhe e shohim se ty të kemi njëtin mendim me që i dhnum pa lidhe. Pse se as unë e ndëgjoj atë kërë folke, as a i ndëgjoj mujë unë e kërë folshe. Ose, shpeshe ndodhë dhe më thonë, se, sikur se në zanat, sikur se në sport, sikur se, dhe më thonë, shumë punë, se cile ka marrë një formë të punës, a më qëllimi është, a për të fundel njësoj, rezultati, produkti. Edhe punë të aveti, dikush e shef pak ma fazë me shkut, dikush ma qetë, dikush pak ma shpejt donë, dikush... E të ashtë pëse aji se bon si unë i dhënona me te. Pëse unë se bëjë si aji i dhënona me te. Te e parashe ashtu me shaj, unë e parashe kështu. Mirë për qëllimi është përse i këtë me marve se kjo bënë ose kjo, nuk bënë. Si të qoftë, dhëtë, shumë kemi nevoj të ndëruar vëllazër, na shumë kemi nevoj na me lizu. Kjo vlenë për juve që jeni sërë, për gjithë ne vlenë, për ju që jeni tri ma shumë. Mos me ndoni se mund është mu bo musliman i mirë, nëse ti nuk lezat. E për me lezue, duhet me bo të rbije vetëm. Pinë klasën e parë shkollë fillore. Me atër lektyrat që mësohon, ta shërhamda ka dhe libra fetar, po. Ama si mës lezësh, si mës të lodhish pak mende, si mës të obligosh vetën një saat në i shkarike pa levis, se neve në rokë më njëre vezvese, si të rrim një 10 minuta, 5 mëjt, hup sabri, që është komë më njëre, balma. Ose, si kur se në ndonë neve qerve, ta më merë librin, i thamë në gjallit e më Abdurrahmanit, a ki, të ka gjithë mësimi për nesër, e mori librin, 5 mund a dhejt, opa, nisi me flejt, e zëgjumë. Edhe shumisës tonë, në më dhonë, të nashë shqiptarë, që kjo ndonë, se ta mërë librin njëri, e zëgjumë. A më abet me bo, unë i kumë pa, shokët e tonë, do më dhonë, dashamirët e tonë, gjematit tonë, ka 10 saat, bëjnë më abet s'nale. Masja si e i lomë në të bëmë abet në qajtore, ku dalim sa bajnë me falë ato adat që të bëmë abet. Su lovët me, valaj qenë, metëm të bëmë abet. Alhamdulillah. Ama qatë shakit i vullnet me bëmë abet 5 saat, 6 saat, 10 saat, me pas i vullnet me lezue, kështë fitu ma shumë. Se shpeshen më abet përzien gjonat, o për meseleve, dilet më abet thjesht, dilet më gjibet, dilet më abet falnevojt, palive, a lezimi veç hajrë. Andaj, ulemat për para kanë thonë, kur mërzit nga për njerëzve, shkoj ri me sahabet, i ka thonë, ku i zatek të sahabet, kam vdek sahabet. Po të shkoj lezhe libra mbi jetën e sahabe, më duke të vidja si me jetu me to. Edhe kështë ma mirë, se sa ti mu me hingi bete me fol kesh për ate, për kete, shkoj vla, i lezhe një libra mbi jetën e sahabe dhe knaqesh. E shef imanin e tymve, shef ilmin e tymve, shef sakrificin e tymve. Pra, rinia jonë, nëse nuk lezojnë, dhe të kajtë mundësi edhe me deviju, mas një kohë, ose mi keq kuptu meselet, ose mu mbyllën vetë vete edhe me mëndu se këtë dynjë e kanë gabim e që e ka mirë. Që kanë nere edhe mundet me ndollë këtë dynjë e pas gabim, ama jo që të herë. E kjo të ngushton ty e të largon për rethit, pastaj normalisht të largon për përfitimit. Gjithashtu e për porosive shumë të rëndësishme është, përveç kësaj, meselet e ndishme, meselet ku nuk shifet qartë e bardha edhe e zeza, shumë është më rëndësi mu majtë ulemat e mdhej. Këse tham ulemat e mdhej? Se ulemat e mdhej kanë bo bashkë, dy sene që janë shumë të rëndësishme. E para dituria, dalon, shumë dalon. Një njeri cili 50 vjetë, 60 vjetë ka mësu, edhe njeri që ketë jetë e vetë i ka 20 vjetë, 30 vjetë, ketë jetë e ti. Dalon, a i 60 vjetë i ka në dituri, a ki ketë i ka 30 vjetë jetë.
Edhe dyta, ai ka 70 vjet i ka jetë, ka përvojë. Din dhe më thonë se si me dhonë përgjigje probleme me ndryshme se ka 15 herë, ka 50 herë, ka 100 herë, ka paraqit njëra pyetje. Shumë neve si agjallarë që jemi tri, mirë po në ka ndodhë që një pyetje me në paraqitë 100 herë. Edhe dalon diku të përgjigjesh një pyetjes 100 herë, dhe ai që i sefti i përgjigjet një pyetjes. Pra që ata e kanë bërë bashkë dy senën, diturinë edhe përvojën. Dituria edhe përvoja bashkë e bëjnë fetfon, e hoxhës, pjekun, edhe të dobishme. Pse? Se ajnë vetë vete ka plëcu di kushte, që thot Imam Ibn Kajimi, rahimullahu ta'ala, nuk mundet me ka njeri mëfti i dobishme dhe i mirë, nëse si ka dy fikha, thot ajnë. Dy dituri. E para, diturin e fes, që me ditë se ajo mesela ka bazë në fe, a s'ka bazë në fe, edhe dyta, diturin bi realitetin. Se që kjo fetfa, a përputhet me këtë realitet, apo nuk përputhet. Se mund me kon fetfa jo të ketë në regull. A më realiteti për cilë në flasim, nuk është i njëti me atë, që ti e ke marrë fetfa në tje hoqës, po do me zbit këtë realitet. E kjo hoqa që është i vjetër në mosh, e ka diturin e fesë, pëse 50-60 i ka diturin, edhe ka përvojnë njëtës që ka kuptu shumë mirë. E ka kuptu shumë mirë realitetit. Problemet lokale, problemet globale, dështimet e muslimanve, kurthet e armiqve, këtë to i ka prej përvojës, nuk i ka veç më abejt e ndime, apo do më të ledzume, për i ka përjetu. Edhe pra, për të fetvat e tymve janë të pjekuna, edhe musliman nëse u përmban fetvave të ure mave, do të unë i kom thonë shpeshe vlazimi për veti për flasë. Nëse fetvaja jeme, ku nështot me fetvane ure mave të me, i fuken në lokë fetvat jeme. Nëse merë. Qëse na du të mundësu me respektu pleçt edhe të mojt. Se të respektu na ata, ngrisin vetën. Edhe ju si të rritë, mo. Nëse mësoni me respektu ulemat e mëdhej, atër ki shumë malet gjithar për ka nëjë problem, në mos marveshën, në citatë dëvështirë, ndjeki ulemat e mëdhej, ki rahat që të sot zemra, edhe mendja, edhe më s'kin kallë e pasaj, se funi fundit nuk mund është ti, me qenë ma gjelos për fejnë Allahot, edhe ma i thirun me folë për fejnë Allahot, se ata që e kanë dëshmu vetë vetën me lanë nëri. Normalisht se ma bejt e ka shumë, mirë po na po e përfundojmë me këtë këshilën tonë, të verut Allahun vazhdimisht në erdi të dëbishme dhe vepra, mirat në erdi që vetë në fjarë dhe vepra. Një sen dësha me shtu, du të me botë tërbije vetë një badet, shikoni, tërbije një badet shumë e zameqme. Nëse të sot të janis me forë sa bajnë në gjami, ajo tjetë, në për çka ndodh me neve të rritë zakonisht? Lafet i kemi të mëdhoja. Kur vjen puna në sabah me dal në xhami, i shef safin me pleç plot, edhe 2-3 të rritë. Që do të rritë që ma shumë t'i folin se ata e kanë gabim, pëse kanë mirë, ne kina ma mirë, kur vjen puna në sabah, t'i flen, a i ka dal në xhami. Kur vjen puna, do të a i hini pari në xhami dhe li fundit, t'i hini fundit dhe li pari. Edhe me konë se je i zanë, hajde, hajde, me konë se deli edhe bon muhabet në borxhamisë, ata bëjnë dhikër. Unë nuk thamë që të bësh ti bidate dhe të bësh gabime, ama s'pa ku mëse e vetën një batet. Se ne e fësit majnë e menë nuk e do një batetin. Ne e fësit nuk e do një batetin. Nëse pisot të njësë, kadar kadar me ushtu vetën me namazin me gjemat, kujdesi për sunit e namazeve, agjërimi tonë e tejtës, sadakaja, 50 dinar, 50, 10, 10, mëso vetë me dhonë sadaka. Vizita e farefisit, respekti i prindërve, këtë të një badete. Kjo ka me ndiku të shpirtin tanë me u bo ma fisnik, ma i pasër, ma i devotshëm. Edhe pasë aje shpirt ka me të një mu ti me vazhdu utimin dhe të Allah. Ska me pasë mu si qëtoni me të dalë nu dhe me të mashtu. Se i badeti ka me nërojt, isha Allah. Pashë, lusim Allah, në ndimon në këtë uë, në rrumë për kurtheve të shejtanit, e të nështën diturin, e të nështën i badetit, e të nështën dashurin në snesh. E shë Allah tala, e shërbëjmë këtë dinë dhe këtë vend, me atë që e knashë Allahum subhanahu tala. Zotë jë shpër lefër vë mendjëm. Sallahu ala Muhammedin wa afer dhe Allah, alhamdulillahi rabbil alamin.
pitje u kushtë dhe bërështu. Po janë të pitje, të gjë mundi që? Pa, që. Një përshë, o, që përshë. Më zonë, e njëpin telefonës. Një pitje e ka dhonë, jam gjimnasist, që shtë të kam fillu me falë namaz. Alhamdulillah. Andë dhe të kam fillu me falë namaz, i këndi edhe akshomi, dhe të më zonë shkollë, ama në kodë, dhe me thonë, kur thire zoni nuk mujë, po 5.45 i këndia. Në pushim, thot, e falë, thot, i këndia. Dhe shumë si gatë, akshomi, thot, dhe me falë të shpia. Më thonë, gjash të kohë, së në falë, i këndia, dhe shqibi. Gjash të kohë, më thonë. Nëse një djalë që është shkollë të mesme, tashdimit i bëhet problem, i qëndia dhe akshomi, se zakonisht në shkollë është dhe në orat 6, a i qëndia dhe më thonë është në orat 3, akshomi hinë në orat 5, 5, 5, 20, 5, gjysëm tash. Edhe i bëtë problem i qëndia. A ka zgjidhje dhe rrugdarje, për te du të me fali qëndin në kohë, nuk ka drejtë, a i me lonë namazin, mi kalu për i kohësë. Qa du të me bo? Gjendu. E ki pushimin e madhë 15 minuta, 20 minuta. Gjysëmore, ka ti qatër falu. Pushimi i madhë zakonisht ndodhë mas orës 3. Nëse shkon nora 1 në shkollë, nora 3 është pushimi. Gjile para 3 me pak. Po qatë kohë, nëse ka një kohë namaz i qenis, e falë. Nëse s'ka një kohë i qenis, kohë në pushimit madhë. Në pushimi 5 minut shmes 2 mësimeve. Qatë në klasë e falë. Kure ka njëri gajle namazin, Allahu dhul gjelal ja leton sebepet. Na kemi shumë raste, se këtë na përsëritet vazhdimisht me djemë të ri që janë shkollë të mesme. Mirë po, jetën më një mes fetar edhe zakonisht gjindë zgjidhe. Para më ndonë në Evropë, në punë të jo muslimanët. Shumë vlazni tonë, anë kohën, valla e thotë, unë jam punë të Gjermani, jam të Zvistroni, jam smuj më falë. Edhe shka banë, kur vire për punë, këtë top ta një falë në kësha. Një pjesë e lazive që kanë kuptu se kjo zbanë, shka bëjnë, qatim punë ku janë, e falin e mozën. Edhe është interesant, kjo me shumë shembuj, me shumë raste, me shumë lazive, më kanë të regu e mu personalisht se, kur kemi insistu me e falin e mozën në ko, Allahu dhul gjelal, në ka dhonë letësime, edhe se kanë dohë dhe njerët në i shef me kundrështuë, mirë po kur e ka pa, se na e kemi sinqerisht edhe mi të bindur, bile na kanë dhonë ata vetë pushim me falë në mosin. Do të, ja ka qelë Allahu dhul gjelal dertë, edhe i jo muslimani me kuptu e rëndësirë në mosit edhe me adhonë pushim, 10 minuta 5 minuta kërë në mosit edhe me s'mi bo problema s'pak. Edhe si dhe mos kur janë punë seriale, që i vendë mundë nëse a i mungon do prishe seria e punës, i ka gjetë zëvënsim për 10 minuta 5 minuta me që me shkuaj me falë në mosit. E kur ata atje kanë gjetë zgjidhje për namazin, tu të na, dhe më vonë edhe më herët. Pra ata nëse ti e ki gali namazin, ti rrim e abdest. Për shemë të azom, kohën e pushimit madhë, s'ka i vakti i qenisë. E shvizion rrasin me abdest. Kur ti e vakti, e sos orën e 4, ka i vakti i qenisë, të ardhë arsimtari, se profesori i orës 5, qatë në klasën tonë, farzin e fardeve, e kry në obligimi. Se lhamna që kjo është për veqërive që i ka umetit islam, po të pengamberi sallallahu aleyhi sallam, po dhirë të al-embija bisit, jam dalu për pengamberve tjerë me 6 gjona, mes tjera e përmen, u e gjuhilet jel ardhu me zgjiden më tahura, tokë, më shbo mua toka, me zgjid vend ku falem dhe i pasër me marrë të emum, me te. Që na, me mujt, me pas gjamina për shkolla tona, mire ma mirë. A më nëse s'ka më në kutë mëri mujt mu falë. Asë se gjatë, asë më duhet, bilëm. Se të nefnoj përshemë se gjatë, asë se gjatë, qëtë në tokë falu, se tokë ashtë e pastër. Gjamia për nga meri sallallahu aleyhi s'ka pas qilima, në dheja në falë sahabët. Edhe falë. Nëse të azonë se edhe kjo është fështirë, përshemë jemi një shkollë që edhe ketë se në bënë, edhe ki frikë se mundet me t'ik i qenia, me t'i rezonja akshomi të konti një shkollë dhe pa e fali qenin, asë se si nuk gudoti me e vanu namazin, mësë me falë kohë. Se Allah dhëtë Kur'an, inna salat e kanët alel mu'minin e kitabën më kuta, me të vërtet namaz është obligim për besimtarën kohën e caktume. Edhe këtë ulemat të thëjnë, ashtu si zbanë me falë namazin para vaktit, nuk banë me falë mas vaktit.
e zgjidhje hoq, atëherë nëse themi, kjo shkollë nuk bën vakti sepse janë mundësit, po ta zonë, ndodhë spitali je. Shemull, ose je vetë i smut, ose e ki prindin smut. Edhe ti duhesh më marrë vazhdimish me te, ka hi, po shemë, i ka ardhë një sulmi madhë, edhe ki qunë spital, edhe duhesh me qupin mjeke, duhesh me qunë salë, e duhesh me prit përgjigjes, dhe mund, 6-7 saatë, i e vazhdimisht i angazhum qinë, a dërë, po shemë, është përlem pak maj pështisën, kënena, dhe mund, është jeta e ti në pytje. A tërë ulemat thëjnë, nëse smundësh, me asë një mënyrë, hiq, këti ki bo, mënyrat i ke analizue, edhe nëse të se falë, të bashkum namazin, për shembull, në kohën e dreka se falë edhe i qinin. Për nëse nuk e falë tash, atë tjetë edhe e ze akshom edhe s'falësh, atër e përdor bashkimin namazin si zgjidhje. Ama jo është për jashim, nuk është regu. Edhe zbatim e përdor për ditrat. Këtu le më thënë që nëse e përdor bashkimin namazin për ditë, haram është. Se thënë, a jeti ku anur, ku Allah thëtë namazin është kotë vetë. Ama nëse ti tutesh se t'ik pikoa, atër e përdor bashkimin për mësme t'ik pikoa. Kjo është ma arsyshme se sa me t'ik pikoa. Për përse i thamë, shkollë kjo nuk ndodhë, se e ki pushimet mes orëve, edhe ati mund është me falë namazin, edhe s'ki drejt me elon. Edhe nëse ndodhë që ki elon, ki bo gjuna shumë të madhë, e ke dridh imanin tanë, edhe dush me bëtobe dhe istighfar, se dhe do t'ke bo mëkat shumë të madhë që është shumë rrezik për imanin tanë. Cili është namazin po që e fali Muhammed a.s. të cilin ja mësoj Gjibrili a.s. Cili është namazin po që mësoj Gjibrili a.s. Namazin është bo farz të konë miraq. Gjibrili a.s. ka arja ka pësu kohët e namazit. Cilë namaz e koni parit nuk e di, dhe më dhonë nuk më kujtohet që dhe më dhonë është përmen hadith se cilë është namaz i parë të cilin e ka falë për nga meri së Allah së masë e ka mësu Gjibrili, po si obligim e ka marrë miraq, Gjibrili e ka të regu, dhe më dhonë, sa e di une, dhe më dhonë, e ka të regu kohët e namazit, a formën e ka marrë për Allahu subhanu të tëra, nuk ka në hadith që të regonë se Gjibrili e ka mësu formën, po dhëtë për nga mërë falin si falë e mund. E atë e ka mësu Allahu të gjelën me urnët e tia. Çka simbolizon minarja? Minarja, origjina e minarës, është më tepër zgjidhje i arkitekturës. Nuk është pjesë e xhamis si ibadet. Për para, s'ka pas rrymë edhe autoparlanta. Edhe për më ndëgju e zani, muezini është dashë me ip dikun nartë, të sa ma nalë që jip, e zoni shkon ma larë. Në shkon përmi pengesat, se përshëtë më shpjet e konë tunë qëta për para, edhe më gjip ti përmi shpi, edhe thire zonin, dhe përton e zonin ma larë. Kjo konë qëllim. Edhe normalisht gjamijat, kër jam bo, atër e kam bo një vend anësh, për me jip me zinat i ma larë, edhe me thire zonin. Pas të kjo ka evolu e, ka marrë të format e këtyve minareve sot që na, i shofin dhe mbo pjesë për bërse e arkitekturës së xhamis. Në botën islame nuk ka shumë rëndësi minarja. Se çdo mahall e ka xhamin e vet. Bile mahallat i kanë mezhidet, xhamiat më të vogla ku sfalet xhumoja, edhe i kanë xhamiat. Sa arabisht ka dallim mezhid edhe xhamia. Mezhid i thonë xhamive ku fali 5 vakt namaz, asfalet xhumoja. A xhami që i themi na gjami, i thejnë gjamijave ku falit edhe gjumoja, se gjami të mund për mbledhës, i grumbo këtë njëzin të. Edhe kjo kënë strategia e arkitekturës islame, do, ose planit urbanistik të muslimanve, që çdo mahallës i bëjnë mezgjide, a 4-5 mahallave i bëjnë një gjami të mahallë, pse mi bashku musliman, ku ke parëzit mahabeti, jo se cila mahallë me falë gjumon veç, tash na, normalisht sepse çështë kemi kushtet, nuk kena mundësi na ketë mbledh në një xhami edhe. Apo nëse bëti një xhami të madhe që i mbledh 10,000 veta, mbledh ketë musliman në xhami është më mirë se mund të shumë xhamia. Edhe pati zgjo mallë ka xhamin e vet, me xhitin e vet, plus 4-5 mallë kanë xhamiat e mëdhoja, edhe aty a ka minare, s'ka minare, domon është e paradisim. Po tena këtu, sidomos tash me këto ndërtesat e reja të mëdhoja, kupët gjamina. Me po gjamin si shpia, nuk e din i huje, asë dhe më thonë vendasi për shumë më orientulet e gjamina, që minarja, në këtë rash, dhe më shërben si simbol i gjamis,
edhe simbol i pranis muslimanve në atë vend. Edhe jo rasisht, për shembull, u bo do në Zvicër para 2-3 vjetëve dini ju atë aksionin e madh kundër minareve. Se ju pengon atyve minare, se kur ka minare dhe më thonë ka xhami, ku ka xhami dhe më ka, musliman ata s'mun me të nërë xhami, se të është e drita jote, mi po mundon për të hek minaren, që për të hek simbolin e xhamis, edhe mos mu duka i ven se ka musliman, po me met vetëm se, dhe thot, ato kambanat edhe kryqet e tyre, me tërgu se është ven, jo musliman. Sot ka simbolike në mund me vetë, po edhe këtu musliman du të me konë të urë, të menqë. Shembol, nëse e bërë një xhami edhe e bërë një minare, përso është pjesë e simbolike, së prish mund. A me shku mja du di minare, është hargjimi pareve. Mja bo 4 minare, është gjithashtu hargjimi pareve. Që s'ka nevoj të më thonë margju atë shpare, sepse ma ajo nuk ka nevoj. Si në auto parlantin nalë, të ti e poshë në xhami e thive zonë, një e kamos. Nuk ki nevoj, me bo dhe mund hargjim, atër ajo pare me argjuen, projekte tjera është me dobishme dhe marë, që shumë se sa, me argju dhe më thonë në atë që minare të mëdhe edhe të nalë, edhe të shumë ta, të cilat më nuk ka në rol, edhe nuk ka të kuni farë dobije për saj. A lejot me qenë tifosi dhe një ekipit futbolit? Shumë është më rëndësi, do mund, më rëndësi është dashuria jote me konë për Allahun edhe miqtë e Allahut. E punë e tifozlokut fatkesisht shumë herë e dridhë këtë dashuri. Atë shumë pasionon të rritë pas ekipeve dhe lojtarëve të mirë të ekipe, sa që edhe pse është jo besimtar, ndoshta ai njeri e don më shumë se një vëllai vetë besimtar. E kjo nëse mrin deri këtë nivel, kjo është shumë rrezik për imanin e tij. A thjesht me qenë tifos, kështu do mund, jaq i nxet, jaq fanatik, po thjesht e pëlqen një ekip futbollit, a ti një ekip tjetër dhe nuk bëhet miqësia dhe armiqësia mes besimtarëve për shkak të këtij ekipit apo atij ekipit, nuk prish punë, me qenë në nivelin e normalës. Ama me kaluë në urrëtie, në sharje, në ofendim të ndërsjellë për shkak se filoni është X ekipit e filoni është Y ekipit. Edhe fiton ky ai prohorit edhe e provokon atjetrin kur hub, ai kur fitoi pastaj prohorit edhe provokon këtë. Kjo nuk është kulturë e muslimanëve, nuk duhet më qenë e punëshme. Ama thjesht ti të pëlqen loja e kësaj ekipe më shumë se aty loja e saj. Edhe kjo mbetet kash, nuk prish punë inshallah tani. A lejohet me shku në Afganistan si ushtar i pagum, se s'kam nevojë për parë. Nuk, pa marë parasysh muslimani. E kemi qenë na shumë herë në këtë çështje dhe është frikë e publikuar në internet, domethënë kjo si fetva. Nuk lejohet muslimani me shku, domethënë si ushtari i paguam në ato vende, për shkak se populli atyre vendeve nuk i kupton ata si paqëruajtës, ose domethënë këta kur i qojnë atje si paqëruajtës, mision i paqes. Mirë po populli atje nuk i llogarit ashtu, i llogarit si okupator. Dhe për këtë shkak domethënë ti me shkuë, me shërbi një ushtri që e ka okupu një tokë muslimane, nuk lejohet. Bile, dhe më onë, e bjen pikpytje i monin tanë. Unë e kuptoj se shumë njerëzit këtë punë e bëjnë për dunjo. Mirë po nuk është qëllim jetës veç me grumullu pasuri edhe me u kënaq. Se fundit, atë që ta ka caktu Allahu, ti ki me fitue. Po shiko fitoj me halal. Edhe fitoj duke pas i monin, se nëse qëkon i moni, edhe fitoj me haram, qëfar fitoj ti për asaj? Që nuk lejot, kategorikisht, dhe më thonë, shkori ati me njerëzve atje, unë e kam thonë edhe simbolikisht para me ndonë me ardhë dikush me pas luftuë me sërt kundër muslimanëve të na çak kishmi thonë na. Sa të madhe kishmi bo. E njëjtë është, domthonë ti me shkuë me armiqt faktisht një popull ti me shkuë me një mund, një popull musliman me shkuë me një mund, nuk ban, duhet muslimani me ik, nëse është domthonë këtë punë duhet mos me pranue, edhe duhet me ik ti vetë situata. Abdesti është pa mirë se sillen kohë normal. Apo me një abdes me i fatë 2-3 namaz? Normalisht, mas mirë ti është, për zhë namaz me marë abdes. Kjo është, si që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la yuhafidhu alal wudu ila al-mu'min, se vetëm besimtari është ai që kujdesi për abdesin e tij. Edhe me qenë besimtari vazhdimisht me abdes, edhe për zhë namaz me marë abdes është ma mirë.
po i lejohet ati edhe mi falë dytë namazet me një abdes, edhe 4, edhe 5, se mund të me marë abdesis, për ishpun, mund mi falë dhe më dhënë edhe më shumë se një namaz me një abdes, me mujtë me marë për çdo namaz abdes, është ma mirë, edhe dhe të kjo është një sebepe, sebepeve, që dhe më dhënë e ka pa për nga meri sallallahu aleyhi sallem, nalët e Bilalit dhe më dhënë në gjenet, të rapluhe, për shkak se a i ka marë abdes për çdo namaz, edhe ka po duan, e abdesit pas gjë namazin dhe pas e ka fol dyre qartet të abdesin. Me marë abdes për gjë namaz është ma mirë, edhe shpëblimi është i mafët për nga meri sallallahu aleyhi sallam, zhverë që besimtari merë abdes të mirë, i dali në gjënahët për trupit ti me gjdo pikt ujt që pikon nga trupit ti, sa që i dali në gjënahët edhe nën thojt e ti që i ka odhë, si kur të dhe lëllomi për në thojve edhe që gjënahët të dali. E nërma ishë kërsa ma shumë që merë abdes, ma shumë pastrohesh për gjënahëve tuja, edhe do të është ajo që trunë si abdesit, si të mos pej mësyshit, pisudmeve, të gjineve, sihirit, abdesit një monë dhe të mbronë, shu që sa ma shumë që rinjerim abdes është ma mirë. Po të gjemi pikje, i kam farmer këtë shkos, a mi mu falem për migun, edhe mundon a mi mluve, se e kam të shkos pak. Nëse është pak, nuk prish punë. E para, avreti muslimoni namaz është deri në gjoj. Nëse është ma poshtë, nuk prish punë. Nëse është për migjoj, në kofsh, nëse është pak nuk prish punë. Ka thonë në lëmot, nëse është pak nuk prish punë. Nëse është shumë, do të shihet një pjesë e madhe e trupit, atëherë nuk ka namaz u fal më ato rroba. Nëse është pak, e para dyta, po mos e lodh vetin kepe. Që mos kesh problem, o zot. Ma do të. Po jo, ajo mot ka zgjidhje, në rico për fundi, lën e përmis shkasht, atëherë fundi me kohën pjesëre mos shihet trupi atë dikura. Për do tri qka kamera më konë bosa dhe më thonë nështë me këpola nërës. Boli u vidi që kanë qenë fërë. Fakt është në përmejnë dhe pak maherët në mullu gjatë qilës edhe fjalimit, se njerëzit kanë qef me pas status ekonomik, social të mirë, pa u lodhë, pa punu, pa u mundu. Edhe kësë zakonisht nuk ndohë, përveç ati që babën e ka të pasun edhe jeton vetë si bosë. Mirë po, kjo i sjetë problem edhe ati edhe familje. Zakonisht fëmija i të pasurit, i cili ka pasurit pa djerës, pa mund, e hargjën pasurit, pasaj pa djerës edhe pa mund. Dhe mund pa kur një farë kontrolë. Edhe zakonisht ata fëmi që lazdrohen në atë formë, u sjellin të lashe dhe probleme e familjeve shumë ma shumë se një fëmi i cili është familje mesatare ekonomikisht, ose e varfën i cili mundohet, mëson, punon, mundohet me djerës me fitu pasurin, pastaj edhe qatë pasur që e fiton ka qef me familje me egzue dhe me hargju. Natyra njeriut është me dash pasurin, thëtë Allah në Kur'an, u i hibbuna, u benjama, dhe dojnë dunjan, njëzit me dashnit madhe. Kështu është, gjemë amale wa addede, njeri, emlejt pasurin dhe numron, ka qef, ta ketë gjepin plot, edhe ti qesë ti numroje, sa i konë. Kjo është tabiati njerit. Mirë po, edhe kjo fetarisht nuk është haram me pas ti pasurin, ama jo pa mund, jo pa djerës, jo me haram, jo me hile. Puno, fito. Andaj, jo rasish ka arë në hadith për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, se nuk kanë me lëviz kamt e njeriu ditën e kiametit pa dhon përgjigje katër pyetjeve. Mes tyre është edhe anmalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu. Dhe sa nuk e përgjigje për pasurinë. Ku e ka fitu dhe ku e ka harxhu? Ose si e ka fitu edhe ku e ka harxhu? Nëse ti ke punuar me djerës Allahu do më dhon të ka dhon bereqet, je mundu ki fitu, jeto si bos të mprishmu, e ki fitu me halal dhe harxhën halal. Ama, e ki fitu me haram. Edhe kej ma shtonë shumë të rifat, kësish. Se mu boj pasun shpejt, zakonisht me halal nuk shkon. Edhe shka bëjnë të rrit, ja e zgjedhin vjedhjen, fat kësish, si me tohet me bo pasun i shpejt. Edhe kjo është vesë shumë i keq. Ja njës që fmi, shpjen tonë e vjedhë, klasu, vjedhë lapsa, nëzonsve, masë në
këtu rritet, këtu e shtu. Është ves, kur nësot jeni me vjedhë, mas ne ka shumë kesh mu largu për këti vesit. Te na këtu në Shkop, normalisht njerëzit që dhe pasur shpejt, të ri, në mahala, të më ku fatkesisht lejohet me punu, me gjëra ndalu, me drogë, kështu më rafa të rajin, edhe në këtë udhë. Fillon, ndoshta me hashish, e masene janis me hapa, masene janis me pluna, apëtën e me mal, edhe kur e kipa për një kohë shkutej, u bodhë, dhe më thonë, zingjirë të altanit, kerë, tesha dhe më thonë, firmë, edhe zdurot. Këtë janë format haram, afer. Ose me komarë, dikush me nënë se me komarë bën pare shpejt, edhe hinë gjaka e përse, për para, të në këtë në shku plushin me zara. Gjo më halë dhe kishtë e ka një qosh ku lushin me zara. E tash normalisht, a ishte komunizëm. Tash me demokraci i hapën kazinot, aparatet, tash me bastore, ku dënë që njëri ka me bu pare shpejt. Edhe si ti hien gjak, kjo smunje pase ka shumë fështirë me u shnosh pisaj. Këta e në format haram të fitimit pasurisë, që s'ka mund si njëri me fitu pasurin këtë formë dhe me bu mu knashe dhe mi uzu asaj. Ama, kizanat, punon, jep hakin punës, hakat, lodhësh, atër nuk prish punë, do më thonë edhe, pa ku një farë problemi, do të fito pasuni, bën pasuni, knaqë me te, aja nuk i për më kërkuj, do më thonë, edhe atëre, qka? Atëre mundohë, ma të pasuni më një mu, atyme që s'kan. Jo veç vetë, edhe me i provoku fukarat me sjelën tonë, po shumë t'i shkët malë tonë, kejtë fukarat i mërë një kërë që asë film se shefë. Kjo provokim është. Ose, do më thonë, të regonë luksus në jetën tonë, që njëzit në shtë abukë s'kanë më hongërë ti. Po, ma mirë është me undimu, kjo zë mëllë që ti s'kitet më knashme pasurin tonë, kitet më knashme. Ama dush me pas pak kujdes edhe për ndjenjat edhe emocionet e tjerëve. Mas mi provoku njëzit që kanë, do më gajle se si kanë me mbjetu e faktisht në ditën si kanë me ka procije ti, do të delë pare gjërat pa nevëshme dhe palirë. Puno, fito me djerës edhe gëzoje atë pasuri, duke mos haru obligimet tuja që i ki, 2.5% e ki obligim zeqatin, qëka t'japë që da ka, fiton ti, në dunjot në ahiret, Allah të rumpit qijave në dunjot, pasaj ta shpërblen me të mira në dunjot edhe në ahiret. Sigurisht, domthonë, feja islam, elhamdulillah, që atë mirë e ka që ketë mëkatet, edhe shirku, nëse njëri pendohet për ti, edhe bëhet musliman, Allah ja falë kalumen. Mos folim për gjunat e mëdha, pastaj që janë domthonë, edhe alkoholi, edhe zinaja, edhe komari, edhe vjedhja, që janë mëkatet mëdha. Dhe nga meri sallallahu alaihi wasallam ka thonë, e la jesri ku sari ku hine jesri ku uhve mu'min. Nuk ndodhë që njeri me vjedhë e të vjedhë me qenë besimtar. O shkoni e sjenë në rezik imani. Ose la jesni zani hine jesni uhve mu'min. Nuk ndodhë që njeri u me bo zina e tjetë besimtar në momentin kur bon zina. Thotë, edhe la jeshtë rëbëshari, buhin e jeshtë buhë mu'min, edhe nuk ndodhë që njeri me qenë besimtar kur pinë alkohol. Mirë po, nëse pendohet me kushtet e pendimit, a kushtet e pendimit janë 3 nëse janë obligime ndaj Zotit dhe 4 nëse janë obligime ndaj njerit. E para, me ndike që ardhje pse ke i bo ke gjuna, me të kalë zemë, pse e bona këtë. E dyta, me praktisë në njëra gjuna, mos me vazhdu. E treta, me vendos kur mos me këthi ati gjunajt. Nëse është vjedhja në pytje, me a këthi hakin ati që a ke vjedh. Nëse nuk ndodhë, ne problem ma i madhë me këtë. Nëse ti e ke vjedhë dikujt pasuni, e je pendue, atë pasuni ki ato të shpia, me a këthi prap, a i dhënohët edhe bot vrasje, atë repe sadaka dhe kërka halalëk, direkt apo indirekt për ti, për këtë zullum që a kemo. Këtë në 4 kushtë, nëse pendohet njëri me këtë kushte,
Atër Allah ja falë, thotë Allahu Dhu Gjelal në Kur'an, illa men tabe, wa amana wa amila amalan salihan wal ladhina la yaduna ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna nafsan allati harrama Allah illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama ulaika yudha'afu lahu al adhab yawm al qiyamati wa yajid fihi muhana illa man tab kush domon bën shirk Allah kush vret edhe bën zina bën mëkate të mëdha edhe mbetet gjatë kohën xhenem përveç atij që pendohet beson Allahun dhe bën vepra të mira. Atyre Allahu leqja pranon pendimin, edhe ja fal. Po ja shëndron gjunat nëse vapet. Ulaika yubaddilu Allahu sayyiatin hasanat. Atyre ja shëndron gjunat në punë të mira. Nëse pendon njëri, rastaj edhe vrasës i katilit që e vret dikant. Këtë edhe vrasës, nëse është penduar domethënë për atë vrasjen e tij. Nëse se ka kap se në ligjin në shtet islam, nëse të kap shteti për vrasje, dënon me vdekje, me vrasje. Nëse ki vra me qëllim, pa jo gabimisht, edhe nëse s'ta falë familje e dëvramurit, nëse s'ta falë familje e dëvramurit, atër me të obligim vetë gjakin me pagujt. Dje. Edhe vrasje dhe më dhonë hinë këtë ajet, kur anon dhe mund, të gjitha më katët, e më dhaja, që njeri u pendot për të prej tyre, me këto kushe që përmena, atër Allah u ja falë, edhe ja zëvenson ati atër më katët me se vape, inshallah. Kjo është rahmeti madhi Allahut, që se, për me të regu se njeri bjerë nga bim, për me të regu se njeri shpesh herë bije nga nivelli narë që Allah e ka kriju në nivel shumë kurë. Një nivel të kafshve. Mirë, po këtë kthejet edhe të pendohet, Allahut dhe gjare qelë dirën. Edhe, afat i pendimit janë dy afate. Një është individual, një është kolektiv. Individual do mështë cili për neve ka afatin e pendimit qelë, deri kur, deri vere shpirtin fit. Sa s'ka arë shpirtin fit, pendohu, Allah të rronë pendimit. A më këtë vere shpirtin fit, pendimit nuk vlenë mu. Edhe kolektiv si popull, është deri sa del dilin nga perendimi. Sa është të dal dilin nga lindja, kemi drejt në ketë si popull mu pendohu. A më këtë fillon me dal dilin nga perendimi, veç fillon që e dhe mdhejat kja medit, ma të s'ka pendim. Atë më shenjë të tjera e pendim. Pra që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka mësuar praktikisht e ka thonë pendoni te Allahu i njerëz. Se unë gjatë ditës pendohem më shumë se 70 herë. Gjatë ditës. Andaj më mësuar gjuhën e vetë dhe astaghfirullah wa tubu ilay. Astaghfirullah wa tubu ilay. Astaghfirullah. Po jo vetë laf, po më kon me ndjenja, me emocion e pizemës me dalla ja. Nëse pendohet njëri Allah ja fal inshallah taala. Elhamdulillah. Këta në momentet, të qartët që i kalohon, në këto me gjithët hajrit, janë dvetëmet momentet që kemi kujtua si momentet mirat hajrit, ditën kërtari për Allah. Të pengameri sallallahu alaihi wasallam, të gjitha me gjiliset, kësë përmendet Allahu dhe zërgohet salavat për pengameri sallallahu alaihi wasallam, kanë qërë pishmallëk. Dhe më kime, kështë është e zoti, kime dhonë, pse e bëtë nejta pram me filanin, ba djava, ba në mabet kot, ose ba në mgibet, ose veç nejta. A me gjizet që ki nejta dhe është përmenë Allahu Dhu Gjelal, është dërgur salavat me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, a me gjizet nuk kime u bu pishman pisaj, se ajo ka me qenë në kantarën në veprave të mija ditë në kodarish për Allah. Edhe sahabet ka nejt një me tjetër, edhe i kanë thonë, të ala në min sa, i kanë thonë një tjetër, hajtë të ungjmi e të ketë të bëjmë iman një saat. E qka është ajo, ka më folim për fe. E kur ure është edhe qelë në mesele, një ajet, një hadith, një të regim interesant që e zbut zemër, edhe të ashtonë vullnetin për kajr, ajo është kajrë edhe qarë. Me gjithë e tjera, janë dë më dhonë, që shkojnë me mabetet të kote, janë të padrëbishme, edhe njeri dhëtë me urujt për timve, mësë mi shpeshtu atore. Se thot imamim Kajimi, rahim e botala, 5 sene, kur të prohon, bon damshme. Edhe dëmtojnë zemrën e njerit. Haja, kur të prohot, bot e damshme. Dhe të pija, kur të prohot, bot e damshme. Gjumi, kur të prohot, bot e damshme. Ndeja me njerës, kur të prohot, bot e damshme. Edhe shikimi, i të prum, bot e damshme. Edhe këto pasaj të dëmtojnë zemrën. Kështë
me mas, edhe ndejat, edhe ushqimin, do dhët, se ata nëse të provon, të largojnë për hejrit edhe të mirës. Inshallah, Allahu Gjellë vazhdimisht zemra tona dhe mendje tona i niska hejrit, edhe në mundëson me nejtë me njerëzit hejrit, edhe me narujt për gabimeve edhe shushni skeqe. Rinia si rinin, mas shumë ti që fiton për shushni smirë. Edhe mas shumë ti që hu për shushni skeqe. Në nuk të shko për folio, në zakonisht, ku kina nejtë na me djemë të li dhe kina bu ma betë, ku është uvzue, pse e si uvzue, Allah i shok jem, u bo sebeb. Pa tjeti kur është zhvit nga bime gjënoj, pse vallaj shëshnimit keqe e kësha. Edhe kjo është e vërtet. Pra atë njëri i men që mështë ai cili e zgjedhë shokin. Mundot me zgjedhë shokun e mirë. Se ai i miri e ngreka e mira. I keqe e ngreka e keqe. Andë arabisht shokin i dhëtë sahib. E arabisht të një ulemat e sahibu sahib. Sat edhe sin. Shoku ngre ka vetja. I miri të bënë si të vetja, i miri, i keqe të bënë si vitja, i keqe. Edhe shumica të rive që ka njësë me pi cigare, si ja ka njësë? I shëqnis. Më shoku i ka pi cigare, hajde e ka lotë një. Hajde ka lotë. Edhe më i ka metë. A i bëmë ki shoku i vetë e ka lonë, kja lasën e lenë. Të keqen të anëgjit i letë. A më bërë me të largu të keqen, është zamet, duhet ko. Për të shumë është me nësi që fa rrethi, na duhet më kujdesë, më ka nere, po më tërgonë do shokë një ditë, o të filoni ka njësë më ardhë për gjamia, ama i ka do shokë të këshe se lonë. A i do milonë ata, më largu, thot, si të largu është i pëneve, na ketë kina me kalzu zezat që i kje boti. E kërësnoj, para më dojë. Pse sa ta tuten, si largohet kjo piktimve, e komu shpërbaj grupi, edhe në ata kanë menis, se kur tja 4-5 veta dhe bëni pun bashk, ma e fort bota e edhe. Kur të prishet grupi, mo fillon mu dopsuaj e pun e keqe. E ata, edhe nëse të largohet shpër neve, na kina me të qitë zezën qesh. E kërstajnë, pse më s'largohet e piktimve, se si largohet e u prishet e grupi edhe mo, edhe ata se ne bëjnë atë qekrin si e kanë bo përpora. E ta, shka dush me bo, ti dush me u largua, ani? Në të kërsnohet, këti që jesin me danë. Ma më rësishti me Allahi, me ndreqpun se me njerëzit. Se kur pëndosh, sinqerisht, edhe i regulon raportet me Allahun, qka të dojnë dhe të forin ata, s'ka vlerë. Se kjo i tu shumë herë njerëzit. Vallahi, si ti lonë ata, unë e shka bëjmë. Leni, ju edini të rëgimin e ashabul kef. Djemë të inë në fitët e në amin në rëbim. Dhe zërë ashabul kef, është shumë rënsi për këthimin, edhe të rëgimin e këtimit djemë vetri. Po të Allah më kërën, inë në në fiti ishin djelmosha, djelmosha. Të më thonë, moshën e juve. I besuan Allahut, fëzit na më huda edhe na jashtum i dajetin u pëzimit. Ama të qka përën, përmerujt imanin e vetë, elan ketë poplin e vetë. Jo shëshnin ketë poplin. U largun, edhe shkun, u strehun në shpel. Edhe dini pasë të regjimit, 309 vjetë ata, aty, nejten, Allahu Dhu Gjelal ishtin një gjëm, e nuk va mori shpiritin, 300 vjetë. Ama, va mojti imanin. Edhe pas që, kushe ka guzimi, mi largun nga shëshin një keqe, a i fiton. Kushe ka guzimin, mi largun nga shëshin një keqe, që ka me ndohë? Nejse, kër dali para Allah, ki me thonë, ti vëllaj shoki. Ama, që me thonë, të Allah, a, ti him dhe e femen el adhab, dy fish azabin një vjani, dhime. Divesh dhe nëj. Edhe kina me dhonë, dhe mund kushka o shëqin e keqe, ja lejteni lem e të khith fulanin khalil. Ah, misa kësha marë filanin shak. O të khath të marë rësuli se bidhe, që shu në rrugën e për nga meri, së Allah sëmë. Ama të kam e konë dhonë, kështë që pra tash vendose, re me ata që të bëjnë kajrë, në konë dhonë si regull, re me atë njeri që tash të ndijen bi fen edhe i badetin fe. Re me atë që tash të ndijen bi fen edhe i badetin fe. Mësëri me atë që të stashton diturin fe, as i badetin, stashton. Edhe me shëqinit pastaj e gjamis ka nere, dush me zgjedh. Se është gjemot i gjamis, ama të vesh gjibet mëson me bo, mësëri me te. Filan hoxha zban, filan njeri keq, filan grupi kështu. Vesh mëson me të këshijat e tjerve. Unë e zdube me mësut të këshijat e njerve. Unë du kajri me mësue. I mësoni ajet, mësoni hadith, mësoni meselë. Lëni ti aja dhe kishë, së më mëndë dëbimu aja. Dhe nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, ku a ka mësu njëzve khejri.
sahabët vë kanë në mësu njëzë vë khejri, edhe ti pëse vë khejri. Mëse njësë ka e prapa mesilit, soja imanin, soja sunetin, soja punët e mira, dhe ti mushët zemra me khejr, a i pas e vetë ka mund largu për sherit edhe për të keqes. A ti të jamësu veç të full për të keqet, jasë mbrapsa dhe zemra dhe mendjen, edhe dëmëton, nuk i banë kërë një farë khejri atyre. Edhe është një shumë punë e më madhe, zhë i ri nëse dhe zjedhë është një mirë, atyre erunë Allahu. Nëse nuk e zjedhë është një, mund me konë shumë i mirë e ma mu kalkë. Edhe vetë ju e keni vërrejt, o shumë, kërëndë me dikanë që shatë, që shemë më dhe ki edukatë familjarë më së më shatë. A më kërëti që më dikanë që shatë, një herë, dy herë, të herë, pësot, gojë e jotë, dhe njësi më shatë. E katë në ishë është të bo, shatë. E më sfoje për punë tjera ma të moja se kjo, dhe patë është shumë më rëndësi në qëfar që është një erima. O gjë mu qumë e falë stabajin, problem. Shetani nuk në le kërqishë. Edhe në lutja, në dua me boja që... Nuk ka në lutje të veçanë për këtë punë, po punë e sabajt i ka dos i zmetje që të mja bo. E para me raherët, me flej. Kësi të bishë në dy saati ti, edhe me top, me të plas të kërjes, që o shumë? E ma se du shejtoni, jo shejtoni, po ti. Ti vetë i ki fajet, në dy saati si të bishë në qosh, 5 gjimë shtë shtirë sabaj. Dhe shejtoni ti këtiroj që. Po. Dush me raherët. Ndë jo rasisht, do të është regulli edukatës islame që mas jatësia mu përgatit me rome fritë. A na e nësë mas jatësia e nisim jeta, dhe të të nashkup në qeri qangë, dhe më një aposh, një saatit, dhe saatit, në të si me konë dhe dite, zërë, vlën një aposh, me një cë, gabim është ka, e mas e sa pasë ndesë, ndekë, omër, bërë herët, bërë nëra një mëjtë, jo me herët, bërë gjumë nëra një mëjtë natës, pi një mëjtë, deri në gjasht, se ishte gjasht sa bëjë me herët, ki 7 saat gjumë, 7 saat gjumë, dhe mos sa këdush, po edhe tash 5 e gjimë, së ti rezoni, pi një mëjtë, deri 5 e gjimë, si ki 6 saat e gjimë, së gjumë, sa këdush, sa këdush i kje. Kjo, e dyta, flej dite ka pak, se lodhë njëri, ndë jo dhe përmenda pak me harat, mas dreke, për shumë, ta shty, jem punë së mundësh, kur të thesh për punën, gjimë sa ati, 14 minuta. E treta, kur të bishme flet, merë abdes, fale vitrin, edhe kur të bishë gjumë, bane dhikrin e gjumit. Shtyje, durët edhe fërkoj trupin me, i khlasin Felipën edhe në nasin, a e ti kursin, a me në rësullën, dhikrit e gjumin, edhe bjerë me fritë, isha më Allah ka me të një mundi. E katër ta, ose ke mundë në kënë e pensa, gajlja, ku ta ki gajlja, a ki pa për shumë ka nërë kur organizohemi me shku të dikon, edhe lëmë në 6 saati me umbjer, në pensë dhe gjumin. E pse atër dhullë gjumin pensë, ti kira një, 12 kira vë. E dhullë gjumin 5, disat për pare, e këta është nesër me netë ki me dalë sa pas dhullë gjumin, gajla është pyte, ty ki pas ma shumë gajle se këtu fatkesisht. Kur ta kish gajle, unë e kam thonë edhe ndërës, e gini pa pleshtë pasat që unë sa va. Si kur di sa atë niqë. Edhe unë i kom nipi shumë pleshtë, vëllë të valaj, si me më ardhë me më thirë dikush, a dhe qësë sa vaj. Edhe kjo pëse se me qëtë gajle bjerë, edhe qëtë. Edhe ku është një smunt, a? Gjetë nërën nuk e zë gjumin, sabah, apet qohët. A në që a dhejmë, gjetë nërën së konflet, ta mamë sabah më zë gjumin. E pra të sebe, ku të bishti me abdest, me dhikër, atë e lërgon shëjtonin. Se për nga meri së Allahu Arzën ka përmenë, se gjdo natë, shëjtoni i bënd se hire njerit. Po, ku të bërë me flet, edhe vjen, i a lidhë njën. Një, dhe të flejnë gjumë gjatë, thel. Edhe në një e dytën, thot flejë gjumë thellë. Edhe në një e tretën, thot flejë gjumë thellë. Tre një. A më kërbishti me dhikër, i ki imunitet së të rritë të krija të njët. E pare. E dyta, thot për nga meri së Allah, zëmë pasaj kur qohët njëri dhe përmenë Allah, zgjidhët një një. Me rabdes, zgjidhët një e dytë. E farë sa bahin, zgjidhët një e tretë. Edhe ajë njëri atë ditë i shkon jetëa për mrakë, fa asë për hatë të jivur, nefësi në shqipa. Atë ditë qohët, zemër mirë edhe aktiv, i gjohë. Të kundër tërë, su qove, asë Allah nëse përmene, asë abdes nuk more, asë sabaj nëse fale,
فأصبح خبيث نفسي كسلانة أدي تشوف صبا زي ما الكاتش هذا دمبل كيو është, e të këtë mishti me abdest edhe me dhikër, këto kise ire nuk të kapti. Edhe qohë është sabah plus edhe e vazhdojnë hejrin. Ama bjerë pa abdest, bjerë pa namaz, bjerë pa dhikër, normalisht pasaj të kapë, du më thonë, po kishë kjo, e kishë edhe së në qohësh. Që këtu janë ilaqet, nësi i përdorim, bëjnë një lajtala, edhe e gjashta me rënë që ka të cëla vjen, me një mundje një tjetin, për shemëll, edhe ka kisha këtë mirë. Që e ku qohët sabat të thirë telefon ti. Që ti kisha? Nuk qohët vetë pa dhe thirë. Zakonisht e djemë të ri, unë e kumpa shumë në Arabisit dhe më të mëmon, shok që, shok më ngusht, ku qohët sabat të thirë sabat. Dhe një herë i thirë, dy herë, tre herë thirë telefon. E cingron. Dhe të qohët. Këtë e ti ta mu qova, e më, se thirë. Edhe kjo ndjemon. E na me kon të mam shok të mirë, do në ka e ki shok për ditë sabat, kur qo është e thirë, edhe kur qo të e thirë. E kështu në kina menimu. Në prarat se bepë edhe kina bo, për menimu një gjithi me dole, po në ndersën sabat, shumë në vëtilën. Normalisht qëllimi është një parë në mali sabat, ama për menimu një gjithi e po në me dhe ndersën. Edhe në hamdullat në ka nimu, shumëve në ka nimu. Me dole, në sabat. Pse? Se ka ma shumë se një sebep, tash. Ai duhet më shkon në xhami për të namazin, po kur është edhe mexhlisi, edhe dersi, edhe dhikri, edhe çaji, edhe muhabeti, më shumë se nisëve, po ajo më shumë të shton vullnetin për muçu sabah. E sabah natri duhet me ushtru veten tonë. E kush e troket derën i qelet. Kush e gojle e arrin inshallah të qelli. Allahu na ndihmoft ja Allah. Edhe një porosi për fund, është shumë e rëndësi muslimani me ndi dhimbjen e umetit islam. Dhe di mos mu izolue prej asaj që i ndodhë. Edhe kjo punë është me dy ekstreme. Një pjesë trive, 24 orë e maj ngajlen e umetit, për shumë problemi muslimani në Sirin, Palestin, Somali, në Afganistan, në Irak. Edhe haron vetë vetën edhe familjen e vetë. Të mund haron me shku në dërsi, haron me u kujdes për namazin me gjemat, dhikrin, lezimin e Koranit, agjërimin, davetin. Të marrë ma të probleme. Tjetëri, të marrë me vetën haron këtë atë. Muslimoni është mes, i je për parësi obligimeve të vetë që i ka, por edhe nuk haron mas paku me vodua për muslimant, ku do që janë dhe kanë telashe dhe vëshësi, mëritë Allahun që Allahu t'i jep fitore, e t'u ashpejton dhe më dhënë fitoren, e t'i runë pi zulumit zulumqarve, e t'u abashkon në raft, e t'i runë nga kurthet e armiqve, edhe nga përqamit me zveti, se ajo dhe më dhënë evonon fitoren. Edhe kjo shumë është më rëndësi dhe më dhënë, me ndi dhimin e muslimanve, edhe me bo dua për ata. Inshallah Allahu dhu gjelal, ndihmon muslimanve këtë që janë nevoleton, gjendjen e web fitore dhe hejë dhe bereqetja. Shumë.